Shkëlqen Selimi do të gjykohet nga gjykata e posaçme për fshehje pasurie. Pas gati 2 vite hetimesh, SPAK ka dorëzuar dosje në gjykat për ish-zhyshtarin e lartë. Me kërkesë të prokurorisë së posaçme, Selimit janë sekuestruar edhe 5 pasuri të dyshuara të paligjshme, me syre dhe një karburant në qytetin e Vlorës. Sekuestrimi i pronave është lënë në fuqi edhe nga gjykata e lartë, aty ku Shkëlqen Selimi ushtroi detyrën për një kohë të gjatë. Ai u shkarkua nga vettingu në vitin 2018, ndërsa vendimi u la në fuqi edhe nga KPA një vit më vonë. Krahas problemeve me pasurinë, Shkëlqen Selimi gjatë vettingut rezultoi me probleme edhe sa i takon lidhjeve me personazhe të botës së krimit, referuar raportit të Drejtorisë së Sigurimit të Informacionit të Klasifikuar.